Për gjatë viti 2024, operatori sistemi të shpërndarjes ka nërmar kontrole për abuzime me energjin elektrike të subjektet të ndryshme në vend. Si pas OSSH, kontrolet janë kryer në kuadrë të zbatimit e ligjit dhe luftës kundër informalitetit, teksa bazuar në analizat e riskut. Gjatë periudës janar-shtator janë ushtruar mbi 16.000 kontrole tek subjektet që paraqesin mundësi abuzimi me energjinë elektrike. Sipas dhënave nga Departamenti i Kontrollit të Rikuperimit dhe Humbjeve, nga këto kontrole janë konstatuar vjedhjet e energjisë elektrike në 38 subjekte, të cilët janë proceduar në polici për shkelje të ligjit të energjisë. Më së shumti këto subjekte operonin në zonat bregdetare. Gjithashtu nga kontrollet e ushtruara 59 subjekte nuk tarifoheshin në bazë të llojit të aktivitetit që ushtronin. Ktu përfshihen raste kur bizneset paguanin sipas tarifës që aplikohet për konsumator familjar, që është me ulët. Nga inspektime në teren u identifikuan rreth 18 milion kilovat të pamatura, të cilat u faturuan abuzuesve. Vjedhjet e energjisë janë një prej arsyeve të nivelit të lartë të humbjeve në rrjetin e shpërndarjes. Ndërkaq operatori i sistemit të shpërndarjes u bën apel klientëve apo subjekteve të mos bien prej skemave mashtruese të ndërhyrjes në matës apo furnizimit me linjë të dytë jashtëmatjes, pasi do përballen me forcën e ligjit pas një kompromis.